Përshëndetje me shtë DTV-s, unë po gjendem në fshatin Drenos të komunës së Malishevës. Unë afër vetës kam një bletar i cili do të na tregoj vetë për punën e ti. Përshëndetje, ndëruar. Përshëndetje. Unë jam Nexhat Krasniqi, profesor historisë, njëkohësisht edhe bletar. Do të aktivitetin tim do të me bletari, kam filluar do të që nga viti 2005, do të pasi që jam punësuar do të konkurisë të ndimet, edhe mandej kom fillu si hobi, tash i kom fillu do atë në biznes, edhe është një mundësi e mirë do atë që ma ka kriju do atë në biletaria, do atë për jetisën do atë që në duhun do atë mjetet. Unë gjatë hulumtimit nuk po është tjetër që po merët me blet në fshatin Drenoc. Jeni i vetmi me sa e di? Ja, janë edhe shumë bletor tjerë, por unë do të jam pak si ma i modhi do atë bletor do atë në fshatin tonë, që do të i kam bini 100 koshire blet, ka tjerë do të që një kanë me 3-4-10, edhe në ka 10 blet, 20 blet, janë edhe 4-5 bletor tjerë. A është e vërtet se thuhet njerëzit shumë të mirë i majnë edhe bletat, ju rrim bletat. Sa ka vlet kjo shpreje? Është shumë e vërtet, do të bletar ju të mirë ka shumë pak. Krejt bletar që ka i një onë, do janë shpirt një është mirë dhe mandej do të mirë edhe me aktivitetin e bletarisë. Do të kjo ndoshta është që bleta është një krijesë e veçantë që njeriu dhe natyra ka veç dobi nga bleta dhe ata njëra që mirë me bletari do të janë të dobishëm në shëshëri. Unë nuk po du me zgjatë shumë se kemi me bashkë bisedu bukur gjatë për bletën, po kësha do është me po një punë që te e bën gjatë ditës me bletat. A kësh pas mundësi? Po, së është problem. Do të tashë jemi do të në fund të muajt korekt, do të është kua kur bëhet vjelja mjaltës, paralelisht bëhet edhe ndarja e bletëve, që do të do me i bon ndamjen me shtu edhe një bletë tjetër, por gjithëherë nëse janë mundësit nga bleta, ju do të bëhet ndamje domosdoshme, por nëse është bleta e fuqishme, atëherë mund ta bëjmë ndamjen. Nëse nuk është bleta e fuqishme, atëherë nuk bëmë bon dot pjesëtime se ndamjen do të edhe një bletë tjetër. Kështu që ne tani do ta bëjmë mund ta bëjmë një aktivitet dotën gjatë punës që bëjmë bletari, do të vjelja mjaltës, paralelisht edhe ndamja një bletës. Do të tani neve do të fillojmë procesin do të ndërhyrje e nevojshme do të për bletën. Këtë rast do të bëjmë ndamjen, po fillimisht do të sigurohemi me tim, sepse është mirë me timos bletën paraprakisht, sidomos në këtë sezon do të sepse bletat janë më agresive tani. Kjo do të ta bani siguri më të fuqishme kur bletat do të pasi që të nin erën e timit, do të mobilizohet në bletisht dhe nuk e rrezikon bletarin. Neve do të pambojmë dezin tani. Tëmë një minut pak. Ky briner. Do thonë për gjdo koshire të bletës duhet mu ndez zjarme. Ja, nuk është domosdoshmëri, po këtë rast është e nevojshme, përshkak që ju edhe si televizion që jeni këtu, është mirë do atë me bëndërhyrje me ty mësjet bletës, që me posë neve sigurimat madhe. Do atë që bleta mas me bëndërhyrje të neve. Shumë, këtu e mujna me shku pak edhe me ufëll. Dhe dhe të kesherben dhe dhe për lymjën e durve. Dhe dhe që bleta mas me të pisku, po dhe nëse të piskon, dhe dhe nuk ajesh. Dhe të është ufëll. Ufëll e mullave të igra. Këtë rast ufëlla e mullave të igra dhe të shërben edhe si antivaru. Faktikisht, varoja është një lojë rriqne që e dëmëtën njërë zakonisht. Armiku kryesori bletës do atë që dëmëtën, do atë bletën është edhe varoja. Këtë rast ufla e mullave tigra është një preparat natural e cila do atë kodë dobi në organizmin e bletës, po paralelisht eliminan edhe varon në bletisht. A gjendet edhe në markete, është e letë për mundje? Në marketeve do atë është aja ufëll komerciale, do të ufla do të jetë dëmës dëshmërisht e mullave të igra, për me shenë efektive. Kurse në market, do të është ma shumë komerciale, me njëra 2 e bleni liter ufëll, nërso këto nuk mund është me gjithë në 7 e tërë, do të
shkon edhe din dotera, që është original ata që e prodhojnë për fshatra, njerëz që janë ekspertin e fushave. Do të ne këto e bëj vetë, edhe për duri do të mbletishtën time, për nevojat familjare, ko do bi edhe tjera, do të ata që kanë një njërën gjakë e tjera e tjera, por më shumë e për duri vetëm për blit. Edhe ju jap bletorëve ndryshëm, do të dhe ju kamandoj, do të me për duri do të uflën e mullave të igra në bletishtë. Se ko vishë do bi. Ta është vazhdojmë me... Do thonë fillimisht, vazhdoj me tymosin e bletës. Po, po tash do të bëjmë tymosin. Do atë këtu bletori, kur nuk bënë, do atë këto, me gjuk në këtë pozitë, sepse mytë shumë bletë. Do atë kryesisht do atë në qitë pozicionin, do atë në kandore, kur edhe nëse mytë një apo dy, jo ma shumë. Do atë ka bletor shumë që i gjujnë aty dhe mysin shumë bletë. Po të gjithëherë do atë me këtë kujdes shumë do atë në vlishtë. Po do të shkojnë tani edhe me ufëll, të mullave të igra, do të në që ja bëjnë një farloj sprakotje, kjo edhe e qëtësën bletën, por edhe ko dobi. Do të? Po, mujnë edhe me ty muësi, përshka kështë sigurijës që jeni edhe ju, do të me bëjnë një farti muësi këtu, që kjo do të mos me në reziku njëve. Pra, ja, bleta është dy kotëshe, do të i plëtsën kushtet për me bëjnë damje. Do të mjollët ka pak, faktikisht, se nuk peshen edhe shumë, por njëve do të shkujmë dhe atë me që kje nuk nga ka dha mjollët, atëherë ne duhet të nëzërim dhe atë këto, do të morëm dishka nga kje, faktikisht, sepse ne kena kalu të ashtë në komercializëm. Edhe duhet do të me bunë damjen, edhe normal me shytani me shërbet, tretmonin do të me përgatitin dimrure, dhe të ashtë kjo bilet, e dytë që bo, do të jep pak të ndohet 150 tera, që do të investojnë 20-30 tera në to, do të edhe i merë, do të 100-200 tera, do të jesin, do të si... Do të po, edhe fitim prurës. Po janë fitim prurës, por në këtë rast, në gëduhet do mos dëshmërisht bëhet ndarja e bletës. Por vetëm nëse bleta i plëtso kushtet, atëherë mujna do të një vetë të bëjmë ndomjen. Nëse bleta nuk i plëtso kushtet, atëherë ndomja nuk është një do të me u bo, sepse e dëmtujmë do të bletën. Po jo gjithherë të shkojmë vetëm në sasi, por do të bëjmë bletën do të sa më të fuqishme, edhe të, që më i reziston dimit, del nga dimini, edhe është bletë që tani do të ecë, është produktive. Atëherë tash ti do të fillojmë, do të kjo është bletë, tash që tash ti po fulit do të pakën kur jemi të bletë. Do të këtu, kjo bletë, a shkuën do atë gjatë muajit prill dhe maj ka qenë i arzakonshme, edhe krejt bletishta në përgjithësi, por në fillim të qershorit e vitit 2022 ka ndodhur një diçka në bletishtët, përgjithësi këtë rrethin tonë, që në fillim të qershorit do të bleta ka hangër mjaltë, në rezervën që ka bo do atë që ne kena muajit me morë, do atë ka konsumu për veti, që do atë ka ndodhur një lloj ndryshimi klimatik, thatësi, nuk ka posë, nektar që bleta do të mund prodhon mjalt, edhe ka ndodh aja që bleta ka hangë do të mjaltën. Do të kjo në nënkupton këtu, qërë, ku a shku do të bleta ka bo zgjerimin këtu, e ka bo përgaditjen, i ka përgadit hojat, do të, por nuk e ka mush mjalt, nuk e ka mush mjalt. Pra, është komplet kornizat po thoja do të janë të përgaditura me vojshtin, përgatitje për mjalt, por nuk ka dhona tyra, edhe kjo nuk ka mjalt për vjeljen, faktikisht. Kjo është sasi e vogël, ja, fokus kam ja. Kjo është mjalt që bletari nuk va me marë, sepse për me marë mjaltën dhe do të me ka 70% e këtë kornizës e vullusën e kështu. Pa ka mjalta e vullusën, do të këtë mjërë nuk ban me u nëzirë. Pra, ne duhet të jaloj bletës ta mjaltë, jo mja marë, sepse edhe nuk është cilësore, sepse nuk është e vullusën. E shini, këni na është shumë pak, bleta tani ka fillu do të me bëvë vullusjen, edhe nuk ja vlen do të bëhat vjelja kësaj njartës. Pra, e ta është kur bëhat ndarja, do të shuhet do të mbletën tjetër, do të pak të në dy korniza të tila me mjallë, do të jaqesën bletë të strej. Edhe tri korniza do të me gjeneratë. E ta është kur jemi të gjeneratë, do të qërë, e vrejni tash e gjeneratën do të, nëse mund të amer e fokus kamera, tash e qërë këtu, qërë këtu ku e kemi këtu mbretresha kërë ka bo një kubës, do të kja koshaja që është bon drimi i qitë jamës,
do të se e ka vetëm një korniz, e një kubës do të, e nuk ka kubës ashëm. Do të ndrimi qit, i omës do të është njëra ma mirë kur bleta do të banë. Këtu kemi vez ditore, tre ditore, javore, e kështë më radhë. Ja, duke qilur do të bletë këtu, duke dollë në datë nga qelizat e tyre, e vrenë. Pse dalën kjo ngjyrë më e errët? Këtu ka pas lindshmëri të bletës shumë. Ke parasysh, do të kjo është përdorur vetëm për lindshmëri të bletës, do të shpërshtim bletës, edhe kjo pjesa është do të me mjalt. E vrenë kënina? Do të kësaj dhe kemi, do të mjaltën. Po për shtimin e korniza, do të thonë për shqitin e bletës, me qka ju shani bletë? Bleti është me shërbet. Me shërbet do të mas vjeljes. Këtë rast është kjo bëhet vjelja, dhe më bëhet ndomjen, e bëhet ndomja, edhe tashti faktikisht duhet me fillu shqyria, përgatitja për dimen. Do të thotë tash filloni përgatitjet për dimen. Po, edhe paralelisht edhe me preparate për varun, që pa të mllav do të dhe maheret, tash duhet me luftu gjithsesi do të preparate kundra varus. Do të masit bon, do të vjelja, ndamja, fillan në shqyria, do të fillin të gushtit, do të kryesisht 10 ditë e para të gushtit, të ne baj do të tretmonin me përvarun. Edhe pse unë gjatë tërë sezonës, e kom e sprekot me ufëll, dhe ufëlla ka eliminu në sasirat në loja varun, por ju në tërsi, për me vësiguru edhe me qenë bleti që tja sa ma e sukseshme, dhe mas e pos probleme me varu, atër duhet edhe me preparate, ndryshme, për shembull që janë kompanitë specializuara do të që mirën me përgatitjen e asaj aty preparati. Këtu faktikisht, unë e thëmë mbretëresha edhe blet i lire. Sepse në gatë dishin në lirik, ka pos bletarë profesionist që janë në marrë datë me bletari edhe në kohën e i lirëve, para 2000 hajt vitesh. Edhe ma mirë të thejmë datë blet i lire, sëso blet Slovena, po Rumunë, që i the dikosht e tjera tjera, edhe pak për menëm datë blet i lire. Edhe unë i kombo me ngjyra koqezi, do të me simbolizu, do të autoktonin. Faktikisht, neve du të asigurojmë pa tjetër omen, tani du të shkojmë do të në bletën e re që ta vendosim do atë në koshirën tjetër, do të pa tjetër tri korniza me gjenerat dhe dy korniza do atë me ushqim. Edhe ja is pa problem. Pra, në blejit do të me qenë puna do të e nga dalshme, ju e vrëllshme, sepse blita nuk të sulmon nëse bën punën me kujdes. Nëse bën punën e vrëllshme, atëherë blita të sulmon dhe është problem me punën tani me blitë. Pra dhe këtu e dujnë bletarën e mirë, që mu i kujdes shumë. Do të ka raste që ëmën e gjojmë ose mbretërishën që në kornizën e parë, por neve duhet pa tjetër t'i kontrolojmë të gjitha deri sa ta gjejmë. Kjo është një bletë e furtë që ka gjeneratë. Të re, por mjaltë pak. Do të
Kështu që pa tjetër, duhet mas ndomjes, që duhet me ushqime bo përgatitje ndimrore. Kjo blet i ka dikur mbi 70.000 blet. Ta shte unë e dalaj ato, po ka rase kur aja më shifet, po duhet pa tjetër me gjithë. Duhet pa tjetër me gjithë në mbretreshen. Se pa mbretresh nuk funksionen asgjë që duhet. Ka mundësi që kemi andej vetëreshën, do të me shku me kontrolu kompletat sanoken andej. Se ka mundësi që kena vendus vetëreshën andej. Thane me arë dhe këtë ndomja. Ndomja si ndomja bëhet për 2-3 minuta, nuk është problem, po pa u siguru vetëresha do të nuk mujna me kryt procesin e ndomjes. Do të mu sigru pa tjetër do të mbretresha. Kështu që do të me shkun kosherën tjetër, në altë ku e vendasëm atje, që me këqyra unë shtë atje mbretresha. Ja, ku e kemi këtu mbretërishën, ja kjo mbretërisha këtu ku është, opa, rapusht, e të është i duhet me pas kujdes, cërë e kjo mbretërisha këtu, e vreni, ja kjo mbretërisha, pra kjo duhet me usiguru, kur bo ndarja bletës pa tjetër, sepse në bletë ishte në ere, do të unë e lënë këtë bletishtën në bazë, këtu edhe bletishtën e rej do të e qesë mbretreshën e rej. Do të mbletën në kosherën e rej, do të qesë mbletën e rej. Ja mbretreshën të shikë të që shoperën në për fushën e vetë, do të kësajde, e cilë do të dikun 3.000 vej mundet me lëshumë mërëna 24 ure. Mbretreshën e fuqishme që është. Blit, e marë mbretreshen edhe javlej këtu mbretresha e barsume është e gashme me gjeneru në bletishtën tjetër dhe aja startën të një mandej sepse mund të baja edhe vetë bletën mbretreshen, por i duhen minimumi 25 dit 24 deri 29 dit. Ashtë këtu du të gjimë mbretreshën edhe të amorem të ja vendu se masoj mas 2 ure. Pra, këto e marrë qesë në këtë kasafurëtën. Këtu. Ja u vendës, ta është qes një pjesë pagoqës, se mbylli. Këtu duhet të shëqëruat kja dhe me 4-5 blet tjera, për shkoqës sigurie. Edhe
Bleti i remandeja të tani zakonisht i mbysin këtu bleti tjera e mbretreshen ju, mbretresh për me nëzirë mbretreshen. Këtu bleti tjera, 4-5 bleti tjera, janë për me mbrojt këto. Ato dhe luftojnë komplet me atë bletisht në atje. Po normal që këtu janë në sasi të vogël, 4-5 bleti. Pjesë pogoqe thirret, ushqim artificial, edhe këtu të hongën kapak, nga pak kapak, dolin nga vrima këtu edhe pranohet në pjesën tjetër. Ata është mbretreshën e re, ja vendosën bletës e re, këtu është shëshru me mbretreshën me tri bletë tjera, edhe vendusëm këtu me këtë kasaportën, të ashtë i bletë tjera, e njën aromën e sojna, edhe tentojnë me hopë kasaportën. Këtu është vishë një mundësi e hopë e kasaportën, nga pjesa kosht e vendusëm dhe pagoqja, e hojnë pagoqen, dy par bletë, ato që janë kasaportën dhe këtu bletë e jashme, apo vrejnë të ashtë që është pashmojnë mas kësojna, se këtu nuk e kanë të ashtë i mbretreshen, e din që nuk është kush një diçka që ju mungën këtu, në kush ju mungën mbretëreshe. Edhe ju ka orë një mbretëreshe këtu, e cila është e panjuhur për këtu, edhe deri sot të shoqënuan, po shpresojmë që ta pranojnë kjo bletë mbretëreshen e re, edhe të funksionon që është duhet me të funksionu. Ta është japë qesëm edhe po shqysim këtu me pregatit përdimen dhe përfundoj puna e kësaj bletës, domja kësaj bletës. Kjo është kosherja e cila më ka bo datë mirëm datën me blitë. Arsyja sepse datë me këtu koshere, datë dikur gjatë viteve 70-80, datë babgjyshin nga blitë tradicionale që shkanë qenë koshere tradicionale, ka blitë koshere moderne që kanë qenë për atë ku, edhe ka pështu datë pas luftë datë të neve kjo koshere, edhe mas luftë pasioni, do të, ose nostalgia më mirë themi nga e kaluara që jena kam familje me bletësh. Kjo koshire tani më ndej më ka bo që onet të mirëm do atë me bletë dhe kom fillu në 2005-2006 me një bletë, tani kam bi 120 sopa koshire bletë. E pas procedurës së ndarjes bletës gjatë gjithë kohës, unë prapja me zotrin e gjatë krasniqen, a kështë mujt me më tregu si është me punu me bletat? Bleta është një kryes e veçantë nga e cila njeriu dhe natyra në përgjithësi kanë veç të mdobi. Do të edhe kur të thëmbon bleta, do të e është e dobishme për njerion. Rostet e të veçanta, ata që kanë alergji, do duhet me intervenu, do atë të miku, do atë medikament e kundra njerit për ndryshe, edhe atu ko organizmi do atë dobi. Jo gjithë do kushë mundet më marrë me bletën, të ndrejten do atë shpirtnisht, do atë me koj lidhë me bletën. Do të ne e pa me dhe procedurën gjatë punës me bletë, do të me bletë nuk do të me punu vrëllëshëm, që me i dëmtu bletë tjera. Do të gjithëherë ditë do shme këqyrë me rujtë bletën, jo sa ma pak me posë mytjen bletë, ose hiqë. Edhe
unë një blidhë nëse rastisht ka herë do të mund të amys, do të ndina ju mirë, do të e përjetoj shpirtnisht. Pra, ju gjdo kush, do të mundet me bu bletarë. Unë e pashë ju keni gjatë gjithë kohës punuat me shumë pasion, me shumë dashuri me bletën. Pa ju ka ndodhë që me full me plët pasion e dashuri kur ke qenë edhe në shëqëri për bletën. Ose atë ka kritiku dikush me thonë, jetu full gjatë gjithë kohës për bletën. Duhë disa raste, raste tralla, sepse në rrethin shëqërur, jam i shëqërur me dhe në misin e shëqënis me bletarë, do atë rrethi jam shëqërur, është kryesisht edhe me bletarë, edhe kur të rri me bletarë, fulim në marrëveç për bletën. Për në rrastin e shëqërive jashtë profesionit bletaris, këtë rast punën e po që i kam si me simëdhënës që jam, do atë krejtë ata që kanë nga një bletë apo dy, do atë referencën e kanë mu, do të më pysin, do të ata vetë hinë ti në bletari se din që jam do të një bletar, deri dikun profesionist, nuk jam për aty një profesionista do të në që pose do Kosova, po jam një bletar që shumicën e punëve do të i boj vetë, do të se nga bleta, ne jemi mësuar do të marrëm vetëm jaltën edhe dim që bleta prodhon vetëm jaltën. Një nuk është ashtu, sepse nga bleta do të prodhohen edhe shumë nën produkte tjera. Do të jalta është njëra nga prodhimet që i e bleta. Pra, une do të prodhoj mbletishtën time, mjaltën, polenin dhe propilisin. Edhe qumështin e bletës. Do atë këtu janë ato produktet që unë do atë i prodhoj, por nga bleta do atë janë edhe produktet tjera tashti që kanë hynë do atë në tregun tonë në Kosovë dhe këtë ras do atë veqej është një bedrist ato si profesor i cili do atë ka avancu shumë bletari do atë mirët me apiterapi. E ka apikomorën do atë në batlav të podojives dhe është i vetëmi person i certifikuar që bën apiterapin dhe toksinoterapin do atë është një disa produktet do e hilmi bletës është fjolla toksinoterapia që me hilmë të bletës do atë mund të shëruat edhe kanceri edhe smundit të ndryshme do atë paralizës e shumë smundit tjera do atë sukur edhe qumësht i bletës që i ka këtu veti pra të është i kove të fundit Kosova ka avancu jashtëzakonisht shumë me bletari dhe edhe unë jam në mesin aty në bletarëve do që jam duke hulumtuar do atë me hapë edhe në qendra tjera do atë bletaris sidomos apikomore në vendet turistike ku jam është për shembull Prevolla Bishtë Rugovës ku duhet ko vizitor të shumë të atje edhe të bëhet apiterapia do atë edhe në Kosovë, sepse tashti apiterapia do të sidomos në Austri dhe në Gjermani ka marrë hëvë të madhë dhe medicina do të është ka e pranën që bleta është shëru si shumë smundjeve që shumë medikamente do të hiqen nga barnatorët farmacit dhe të shohet vetëm me produktet e bletës dhe shumë smundje dhe të shëruen me produktet e bletës. Pra, jo nga bleta vetëm jalti, po janë edhe nën produktet tjera të cilat do të njeri u ka shumë dobi. Dua të veqej këtu kryimi të bleta, polinizimi i natyres që bëhet, do të gjitha si pëmët, si frutë, do të polinizimi mes luleve do të bëhet për mes bletës. Dhe këtu të neve në Malisheve është një fatkeci, dua të veqej do të këtu, se përshka këtë rriqnave që janë do të Malisheve, po bëhet sprekatja. Edhe sprekatja bëhet zakonisht në mëngjes, dhe në ora 12, kur bleta është ekspozume në natyrë, në lullë, duke të bua nektar. Dhe këtu nuk ka profesionalizëm do atë këtë fush, sepse në një zonë që shqyemi do atë Malisheve, do atë sprakotja duhet bëtë të mbrëmje pas orës 19, do atë dhe në ora 22. Dhe me rujt do atë bletarinë, se kemi shumë bletarë, do atë dikur Malisheva i ka mbi 5.000 bletë. Si Malisheve të regjistruar, ka dhe shumë që si kanë të regjistruar, pra nuk duhet të rrezikojmë këtë veprimtari. Pra, me këtë rast, apeloj të organet kompetente, qeveritare dhe lokale këtu në Malisheve, që t'jenë ma kujdesshëm do dhe në sprekatjen e grunojave, apo këtë rast edhe këtu që për rriqna që jemi këtu në
Malisheev, që sprakotit të bëdi kur van, do të arrujmë do atë blitën, sepse blita, pa blitën edhe natyra do atë nuk gjeneran, nuk funksionan. Unë do shta mundohel pak edhe te qumshti i bletës. Ju tha që ndërnë edhe vetë qumshtin e bletës. Sa gjatë një procedurë, a kushton kostoja shtrejt? Se ka shumë të interesum për qumshtin e bletës, e dim shumë mirë që gjindet shumë rallë. Qumshti i bletës, për me qenë do të produktiv, do të zakonisht në gjatë mujtë maj dhe që shorë në zirët qumshti i bletës. Ta është një mujnë në korek, nuk është me kalorit që i posedon e mujnë maj dhe qershor, sepse natyra, lula do atë është ma jep ma shumë në atë kohë dhe blita ka në kulos ma të modhë do atë në atë kohë dhe qumshti blitë do atë është ma i mirë do atë zirë në qata dy mujtë. Pra, janë fazët e, janë procedurat ndryshme do atë zirë se qumshti blitës, do atë mrena 72-74 orë do atë kur të venduset ato që me thoë vezët ditore nga një kornizë në ato farë kubzat që për nëzjerin e qumshtit e bletës, do të duhet diku 72-74 orë jo ma shumë, do të intervali i kohor. Do të është një punë që do të më bu me profesionalizëm, do të me qenë kushtet i gjeninke edhe në ambitin kërë nëzjerë për shabon shtepi, se nga bletishtet do të këtu nëzjerët edhe do të shkohet në vendin ku e ki do të për përpunimin e materialeve të blete, do të qetë edhe ambienti me klimen përshtatshme të gjitha, për me qenë do të qumshti sa ma produktiv. Pra qumshti bletës që unë do të faktikisht e kultivoj, shërën shumë së mundje, misin e tyre dhe kancerin, sidomos në fazat e hershme eliminën e shkatran kancerin të rësi. Por neve nuk jemi të vedishëm në dobit që i marëm nga produkti bletaris dhe mungisa në këtë fush, është e që ne jemi të atakum vetëm në farmaci, vetëm të mjeku edhe kështu. Ju thatë që keni fillu shumë i rime o marë me bletet edhe folet me nostalgji për stërgjyshin apo gjyshin e juaj. A kështë pas mundësime nga të regu, a kujton apo si e kujton atë pies, apo sa ke nxjerr informacion për asoj pjese? Si vogëlone, moj men, gjyshin tim do atë kur ka qenë nga ko ju e mirë në fushën e bletarisë, sepse për me nxjerr mjollë në rrëdhush me mytë bletet. Edhe babgjyshi jem është mesin, është i parin këtë rejthin të unë, që në fillim të viteve të dhejta ka kalun nga koshirë tradicionale që kanë qenë kushiqe, në koshirë moderne, do atë për me kurniza, do atë me nëzirë me centrifug, do atë mjaltën. Tani, kur qeshim bletë si i vogël, në qysh atër prapora i këpët shumë degët, edhe me vendosë koshiqe, tre, tashti nuk ka nevoj me këpu dhege në eqë, veqë shkuni edhe, pa atëherë kështu e kujtej si i vogël. Edhe tashti nostalgjia për atë kohë shumë, atëherë ka qenë i pa informu më babgjyshe datë me punën me bletari, me gjithëse ka qitë hapat më dhaj. Si do mëndë gjatë viteve të dhejtat, që i gujnë kalium, ka bli do atë koshire të avancumet moderne dhe me pajisje moderne, ka bodhe, dhomen për bletari e gjitha, për gjatë luftës dhe të ushduken, dhe të lufta i shduke gjitha bletet, dhe tani unë jam nga familja që jemi trashigum për i babgjyshit, dikur mbi 105 vetë, gjinit babgjyshit dhe gjyshës, i vetë mi jam, unë a i cili dhe të mirëna me bletari. Dhe të në kom trashigu, unë atë të farë punën aktivitetin e bletarisë, vërmëtërin e bletarisë që këna posa dhe dikur. Po, fëmijët e juaja janë të interesuar me u marrë me bletarinë dhe sa kanë dashurinë ndaj bletëve kur ju shohin juve duke punu? Po, sidomos kur të nxjerrat mjalti. Edhe qumshtin, kur ta nxjerrin, do të më ndihmojnë, jashtëzakonisht shumë më ndihmojnë. Tash në fund, do të unë vetëm nxjerrin kopsht këto mjaltën edhe në centrifug hikjen e vulosit, ato çaja procedura, ato do të tash ti vajzat po më ndihmojnë, gruaja. Edhe mirë po is. Ato me pasion e bojnë këtë punë, me dashuri e bojnë këtë punë. Profesori historisë e bletarë, a zakonisht, a ke studiu edhe për bletën, një që fshë ke studiu edhe historinë? Se dje që historia... Të ndrejtën historinë e du, por bletarinë e du edhe ma shumë se historinë, është të nuk e di pse, jam i dashurum shumë bletarinë. Une, profesionin që e kam, si historianë,
do të marë pagën për mbijetis, për me mbijetu. Për me jetu, ma ka kriju mundësien do të bletaria, do të bleta, pra ndaj e duja zakonishëm, do të ka vlerë matë modhe, se so vlerë amësusit, vërmëtaria me bletari. Pra ndaj unë jam shumë njës vërmëtarisë dhe bletarisë këtë rast, sepse ma ka do mundësien me jetu, one, ju me mbijetu, sepse një rrugë amësusit, do të është për mbijetis, kështu e vlerë se jone. Edhe pse kërkoj foljen këtë rast, sepse nuk e kam vish komercializëm bletarin, kuptuat, fillimisht e kom pos hobi, pasjan, nga e kalura, po tash kum kalu, do të sepse nevoja ka bot vetën, dikur, kërë kam qenë me vlezet, edhe atëherë kom jetu, sepse vlezet mi kanë ngriu të gjitha kushtet, për indi e këtë rast, por tani pjestimi është bo me vlezet, ata janë olë jashtë, unë e këtu me lypore për vlezit, do atë kom kalu në komercializëm edhe kështu ka fillu, por prap ma kam kriju mundësin me jetu së kur qysh esha në bashkësi me vlezër, bileta të ashtë, unë jetoj. Nuk mbi jetoj me një rëgë mësusit. A ki ndaj mesaj për tri që dojnë më marrë me bletarinë, dhe sa ja vlenë me u marrë me bletarinë? Faktikisht, une kontriboj shumë për bletarë të ri, sepse une nuk muj me mojtë ma shumë se sa 100 bletë. Zakonisht, une shkoj dhe 143 bletë, edhe tani 6-4-50 copa, edhe ato, me ato bletë do të bënë edhe bletarë të ri, të fushave ndryshme, dhe do të ata mire me aktivitete, do të me punë bletarisë. Faktikisht, unë kontribuoj edhe në hapin e vendeve të punës, sepse çdo bletar që blin te unë blet në pranve, ju ndihmoj do të me këshillat që hapat që duhet me marr në fazat caktuara, sepse ata janë amatera edhe nuk pritojnë këtë rast, po zakonisht ju tham që komunikimin duhet jetë pas orës 20 mbrëmje, sepse jam më i lirë në këtë kohë, ju gjatë ditës, se gjatë ditës jam shumë i angazhuar me blet, me punë tjera, aktivitete tjera. Edhe kështu. Edhe kështu që unë dikon 3-4 copa minimumi çdo vit i shes, edhe gjeneroj tani me ato mjete qoftë për familje, qoftë mbletari, për me ma kriju do ata jetesën që thash para prakisht. Më thonë mesazhi ju është edhe bletarë të ri të merren se është produktive. Jo, unë fillu me një blet, edhe tash kam mbi 100 blet, edhe pse unë kum shkuën deri me tani, nëse si kisha shqit bletë tjera, do të kisha shku në shifën 500, por në kum shqit shumë bletë, kum operu me ato bletë, kum qarkullu me familje, kum bo aktivitetin njësore, kështu. Unë e di që ke qenë edhe hit në 2018-ën, po api u shetë edhe bajës bleta, veç drenoci me bleta. Po, kum shqit edhe bajës. Po, bilin këtë fush boja, thotë, më vesin shumë. I kam dy miqë të bajës, një shurdhaj dhe një begaj, kushërira ish kryetoj të rake begaj, cili ka blit dhe so blit, dhe më pyt ku pas ku për bletari, dhe përveç ju shes blit, ju shes edhe men. Falim dirit ndërruar shumë për intervjistën. Ishte knasi.